I njohur prej shekullit të 15 me emrin Bujril, historia e krijimit të qytetit ilir të Burelit vjen përmes një konference shkencore në Muzeun Historik të Matit, ku morën pjesë të ftuar akademik dhe drejtues vendor të Shqipërisë dhe Kosovës. Emri Matit vjen që nga lashtësia, pra që nga periudha proto-shqipe. Jo vetëm emri, por edhe trashëgimia kulturore, materiale dhe shkritore dëshmojnë një vazhdimësi të pandërprerë ndanimesh dhe civilizimin në Mat. Me një dëshmi të lashtë të vendbanimeve ilire për kryebashkiakun e qytetit, agronmala i Mati ka dhënë shumë vendit me figura të shuara të historisë dhe letërsisë. Është i njohur kontributi që ka dhënë treja e Matit në historinë e popullit tonë, duke nisur që ka qendresa e Matianëve dhe kushtuar Osmanin Shvetin në 1718. Në këtë vit jubilar, biblioteka e Matit mori dhe emrin e prozatorit të madh, Pjetër Budi. Burrili u krijua si qytet prej vitit 1922, si një qendër e rrethit të Matit dhe që atëherë ai ruan një traditë të lashtë të trashëgimisë kulturore dhe historike të vendit. Në shënimin e 100 vjetorit të krijimit të njësisë administrative Burrel, një sërë aktivitetesh festive e kulturore u organizuan, mes tyre panajiri agrokulturor ku tradita e gatimit dhe kulinarisë u bën bashkë në një ditë.